kaluar në hapësirë në intervistës është i ftuar mbrëmjen e sot me zoti Zef Bushati, kreu I Aleancës Demokristiane të Shqipërisë. Zoti Bushati, mirë mbrëma, mirë se erdhët. Sigurisht që do të rikthehemi zhvillimeve të fundit politike dhe duke marrë parasysh pozicionin tuaj, keni qenë një ndër aleatët e Partisë Socialiste në këto zgjedhje, ashtu si të gjithë aleatët e tjerë të Partisë Socialiste pas 23 qershorit, të gjithë kanë pretendimet e tyre për bashkëpunim edhe gjatë periudhës kur do të qeveriset, që do të thotë nga shtatori e tutje. Në që fazë jeni në negociatat me Partinë Socialiste për të bashkëpunuar në qeverisje? Po mendoj se kjo çështje është e mbyllur, nuk është se është e mbyllur vetëm për Partinë Aleancë Demokristiane, kjo mendoj që është e mbyllur për të gjitha partitë aleate. Çdo parti aleate dhe sipas informacioneve që un kam, i ka dërguar, i ka depozituar ato propozimet e veta pranë zyrës së kryeministrit. Tashti normalisht i mbetet kryeministrit që të përzgjedhë nga kandidaturat. Ndoshta mund t'i lindë nevoja që edhe të konsultohet me ndonjë nga kryetarët e partive, mund të konsultohet edhe me ndonjë nga personat të cilët ai mendon që do t'i angazhojë në detyra, edhe pastaj gjithçka mendoj do të shkojë qetë sipas programit, sipas konceptit të kryeministrit, mbasi unë mendoj që është plotësisht e drejta e tij që ai të përzgjedhë dhe që të vendosë se me kë do të punojë. Nga ndonjëherë ne mendojmë sikur kabineti është vetëm ministrat. Edhe kjo është çështja që e preokupon më tepër kryeministrin. Unë nuk mendoj kështu. Kryeministri është i preokupuar për çdo qelizë të kabinetit të tij. Edhe kur flas kabinet, unë kam parasysh jo thjesht një kabinet atje në godinën e kryeministrisë, por kam parasysh të gjithë administratën publike. Në rast se ne në zgjedhjet e 23 qershorit morëm vesh të verdiktin, domethënë të elektoratit shqiptar, mendoj se përgjësia atje, e kam thënë dhe herë tjetër, nuk është si i takon vetëm thjesht një kryeministri, se kryeministri nuk ka punuar me vetveten, por normalisht e mban përgjësinë kryesore. Gjithsesi, të gjithë bashkëpunëtorëve të tij në të gjithë administratën publike, ku ai ka vendosur dhe i ka emëruar. Kështu që duke pasur parasysh pikërisht këtë element, këtë fakt të rëndësishëm, mendoj që dhe Edi Rama është tet i interesuar dhe preokupuar që të ndërtojë një administrat me të cilën ai do të shfrytëzojë burimet njerëzore ngado që vin brenda Partive Aleate. Gjithsesi, ju i keni propozuar kryeministrit të ardhshëm, keni depozituar në zyrën e kryeministrit të ardhshëm emra apo pozicione? Jo, emra. Emra. Emra me CV, normalisht çdo emër është i shoqëruar edhe me një kurrikulum, kështu që përzgjedhjen pasaj e bën ai dhe e vendos aty ku ai mendon. E kuptoj. Ndërkohë keni pasur komunikim me zotin Rama gjatë kësaj periudhe për të ditur se kur ai do të vendos për të plotësuar stafin apo është akoma herët? Jo, ne kemi patur një herë një komunikim me të dhe më tepër pasaj ka qenë i qetë dhe duhet jetë i qetë, sa ai ka mjaft punë, nuk është se ai nuk e ka në vëmendje, nuk është se ai nuk preokupohet që në një farë mënyrë të qëndrohet korrekt me aleatët e tij, por mendoj se është tepër tashi që të rrish edhe të insistosh kur punët e tij janë shumë herë më të mëdha se sa për të caktuar në disa detyra partitë aleate. E kuptoj. Në qoftë se Rama nuk do të zgjidhte, po themi, propozimin e Aleancës Demokristiane, po e marrë si shembull me që flasim bashkë, zoti Bushati apo të një partie tjetër, po do të zgjidhte dikë tjetër nga një parti që është po brenda spektrit aleat dhe duke marrë parasysh karakteristikat, CV-t, do t'i duke më përshtatshme. Do t'i prishte kjo marrëdhënie me këdo parti brenda aleancës me PS-n? Jo, ai tek secili subjekt aleat, ai normalisht që do të përzgjedh diçka, se nuk mundet dot që të përzgjedh tek njëri subjekt edhe të lërë pas dore një subjekt tjetër me të cilin Kjo do të quhej prishje marrëveshjes? Prishje e marrëveshjes, unë nuk mund të them që quhet prishje, por formula është fare e thjeshtë. Në rast se je në majorancë, është normalisht që quhesh kur ti je në qeverisje. Pavarësisht se në cilin pozicion një pjesë, domethënë një qoftë një detyrë, 2-3 detyra, domethënë ti quhesh në majorancë. Në rast se nuk je i angazhuar konkretisht në implementimin e programit të kësaj majorance, atëherë bie që ti je në opozitë. Kështu që mendoj se nuk do të ketë ndonjë preokupacion, mendoj nga aleatët apo qoftë edhe nga ana e kryeministrit Rama,
për të krijuar ndonjë qef mbetje kështu, por unë mendoj se ai është tejet i vëmendshëm në këtë aspekt. E kuptoj. Por gjithsesi, nëse nuk do të respektohej, po themi, kjo marrëveshje në Parim do të krijonte qef mbetje. Një subjekt politik mund të ketë kërkuar shumë më tepër, për shembull, se sa ç'mundet të ketë menduar kryeministri apo shumë më tepër nga ç'i takon ndoshta atij subjektit politik. Këtu nuk ka pse të ketë qef mbetje. Në rast se kërkon për shembull 3-4 zëvendës ministra, mund të kërkosh 5 prefekta, mund të kërkosh 12 apo 16 drejtorë. Kjo do të thonë nuk është se ai mundet të ti plotësoj këto dëshira që ti shpreh atje, por normalisht që ai ndërmjet dëshirave, ndërmjet propozimeve, ndërmjet CV-ve që subjektet politike kanë paraqitur, ai do të përzgjedh aty ku ai e gjykon, do të thonë se i përshtatet më tepër implementimit të programit. Këto edhe jo vetëm, edhe të gjitha takimet që ka zhvilluar kryeministri i arshëm, kryeministri aktual që është në detyrë ka konsideruar për të disa të herë me shkrimet e tij dhe qëndrimet e tij në Facebook si ndarje të tortës pushtetit. Shiko, Berisha, edhe ai e njeh, domethënë këtë aspekt të fushë të ndarjes së tortës, edhe ai kur e mori pushtetin e ndau tortën, domethënë, kështu që po të rrim të merremi me torta. Unë nuk e gjykoj, domethënë që kjo është thjesht kështu. Unë mendoj që është një preokupacion legjitim, domethënë një kryeministri i cili ka hyrë në fushat zgjedhore, pra në zgjedhje me një koalicion, edhe normalisht është të gjithë pjesët e këtij koalicioni. Do të qeverisë në të gjitha nivelet me këtë koalicion. Po e kanë ndihmuar ata, domethënë rezultatin që përfundimtar e kanë dhënë ndihmën e tyre, të gjitha partitë e vogla, po themi në koalicionin qeveritar, arritën në majorancë që u krijua, arritën të marrin rreth 100.000 vota. Do të thonë 100.000 vota, do të thonë është diçka e konsiderueshme, edhe kryeministri është i vëmendshëm. Ashtu siç edhe Berisha, për shembull, po të vi puna që ne ta konsiderojmë ndarje torte, atëherë i bika që ai ndau dhe tortën e tij të opozitës, se ai nuk e dinte shkonte apo nuk shkonte në opozit, duke i dhënë për shembull krerëve të partive aleate edhe vende të sigurta në listën e Partisë Demokratike. Pra, do të thonë edhe kjo në një farë mënyrë është që ti të ndash tortën e Partisë Demokratike me aleatët e tu. Për interesa elektorale. Flasim pak për qeverisjen e re, e cila do ta marrë detyrën në shtator, duket që absolutisht do të ketë një numër shumë të madh sfidash me të cilat do të përballet. Nga çfarë keni parë edhe nga takimet apo nga deklarimet që ka pasur Zoti Rama kote fundit, nga mendoni që duhet t'ja nisë, cili do t'jetë prioriteti i prioriteteve të qeverisë së re, Zoti Bushati? Unë mendoj se ai e ka nisur me datën 24 qershor, mbasi doli rezultati i zgjedhjeve, normalisht ai nuk ishte rezultati përfundimtar, po ishte thuajse përfundimtar, edhe ai që të nesërmen filloi të preokupohet se çdo të bëj ai kur të nisë zyrtarisht ai thuaj se ende nuk e ka të nisur se janë disa formalitete, kur të ulet në karrigën e punës, po në tryezat e punës. Ai e ka nisur punën, unë mendoj që punon dhe më vjen pak domethënë edhe si çudi dhe edhe mirë nuk më vjen që domethënë edhe opozita, edhe pse domethënë ata janë në detyrë, ata e kanë nisur punën e opozitës që ditën e parë kur humbën në zgjedhjet. Unë nuk mendoj se duhet të ndërtohen të tilla marrëdhënie. Nuk mundet dot për shembull që të fillosh me një herë dhe të sulmosh një majorancë, të sulmosh një kabinet qeveritar, të sulmosh një kryeministër ende pa filluar detyrën, ë. Unë nuk arrit dot ta kuptoj se si për shembull ato vazhdojnë ta quajnë ende veten sikur janë në funksione detyre, në detyrat e tyre, në një kohë që ata domethënë janë vetëm thjesht sa për të respektuar pikrisht këtë kushtetut e cila kështu është ndërtuar dhe ndoshta edhe kjo duhet parë dhe duhet rishikuar, që nuk i lejon ata që të largohen nga detyra, të vi qeveria e re, mbasi duhet patjetër që të konstituohet parlamenti dhe pas konstituimit të parlamentit të partijat paraqisin kandidaturën tek për kryeministër tek presidenti e më tej ndërtohet kabineti qeveritar. Kuptohet që këto janë normalisht çështje të karakterit teknik, por kjo kushtetut e krijoi domethënë këtë lloj vakumi. E kryej vakumin me idenë, dhe më thënë që këta që janë tashi në qeveri, do t'jenë kështu të ndërgjeshëm se ata janë vetëm thjesht në detyrë dhe mendoj se nuk e kanë të drejtën e tyre legjitime të marrin një vendim të vetëm. Ata kanë marrë një mori vendimesh. Si mund të do të kur ty populli, ta hoqë të drejtën të vendosësh,
të marrësh një vendim ti si Këshill të Ministrave, ta hoqi me votë, me datën 23 qershor të tha, stop, unë nuk të dua më ty. Ti nuk ke të drejtë më që të marrësh vendime për interesat e mia. Ata vazhdojnë marrin vendime, dhe vetëm kaq, por edhe krijojnë, domethënë, insinuata edhe ndaj maturantës, edhe ndaj kryeministit, edhe ndaj kabinetit qeveritar. Në qoftë se elektorati nëpërmjet votës i tha stop, ju nuk jeni më të përshtatshëm për të vazhduar të drejtoni qeverinë, kjo tregon se ata ishin pa aft apo jo. Kjo tregon se ata kishin një tuftë metësh, një tuftë gabimesh. Edhe të vjen domethënë pak kështu të qeshesh me groteskun kur del edhe dëgjon për shembull që ai thot kjo qeveria që do të vi nuk di për shembull që të lexoj dosjet, edhe ju duhet që këto dosje t'i lini kështu ashtu. Unë mendoj se ishin ata që nuk ditën t'i lexonin dhe t'i bënin ato dosje, dhe ishte vetë populli ai i cili me votën e tyre i tha stop, se ju nuk dini, dhe duhet vi një qeveri tjetër tashti që të marrë në dorë fatet tona. Në fakt Berisha ka sqaruar edhe këtë pjesë. Ka fituar Partia Socialiste, njerëzit apo shqiptarët votuan Edi Ramën, sepse ai premtoi parajsën, gjë që ne nuk e premtonim dot. Edhe është edhe një akuzë që është ripërsëritur nga kryeministri në detyrë aktualisht për kryeministrin e ardhshëm që me aq shumë sa ka premtuar, absolutisht do të cedoj, do të largohet për kthimeve të vetat elektorale si të parealizueshme. Besoni që do t'i realizoj të gjitha ato që ka premtuar në fushat elektorale Edi Rama? Me parën mendoj që Edi Rama nuk ka propozuar ndonjë parajsë, se është një djalë i lindur dhe i rritur në kryeqytetin tonë, edhe është shumë vizionar si natyrë, diti shohit i preki mjaft mirë, dhe më thënë gjërat, është të tetë qytetar, dhe kështu që e di se ky vënd, ky popull ka një mori hallesh, një mori problemesh, dhe nuk mundet dot ai në natyrën e ti që të premtoj parajsën. Madje jo një herë, po disa herë ka thënë që ky është realiteti ynë, ky është populli ynë, ne në qeverisjen e re nuk do të ndryshojmë popullin, po do të ndryshojmë konceptin tonë të qeverisjes. Kështu që duke ndryshuar konceptin e qeverisjes, unë mendoj se me këtë gjë ai ka bërë që t'i lindi shpresa elektoratit, t'i lindi shpresa popullit shqiptar që ky njeri do të ketë një koncept krejt të ndryshëm nga ai të cilin tashti ne nuk e duam më, edhe e kaluam në opozitë. Mendoj se me karakteristikat e ti, me natyrën e ti, të cilën nuk është se nuk e ka treguar, a i ka drejtuar Bashkinë e Tiranës dhe ka treguar konkretisht me punë se çfarë është i Zotit të bëj, unë mendoj se gjërat do të ndryshojnë, normalisht nuk do të ndryshojnë me një shkop magjik, por gjërat me punë, me një vullnet për të punuar, me një qytetari, me një emancipim, me një civilizim të gjërë në të gjithë aspektet, në të gjithë fushat e vendit tonë, unë mendoj se gjërat do të ndryshojnë. Dhe mendoj se edhe këmba tjetër e qeverisjes, po e quaj, edhe Ilir Meta, mendoj se është vërtet një shtyllë e cila të jep siguri, të jep kurajo, se vërtet gjërat do të ndryshojnë dhe do të ndryshojnë për mirë. Deri në fund. Do ta nisi dhe të paktën siç ka deklaruar me anullimin apo prishjen e gjitha vendimeve që janë marrë nga qeveria aktuale gjatë kësaj periudhe që ajo nuk ka qenë mandatuar, po themi pas zgjedhjeve të qershorit. Ata nuk duhet merrin vendime. Ata nuk u takon të që të merrin vendime. Sa vështirë do të jetë të prishen vendimet që janë marrë tani? Domethënë do të jetë diçka e thjeshtë për qeverinë apo kjo do të ketë problemet e veta? Me qofë se... Dhe nisur që ka shtëpia qëndrore ushtrisë që besoj, si pas gjitha gjasave, kur Rama të ullet në tryezën e punës, do të ketë brënda të gjithë partinë demokratike. Në qoftë të se ata kanë ndërmarë veprime të tila, kanë hartuar dhe kanë marë dhe vendime, dhe këtë e kanë bërë për të krijuar insinuata dhe për të taquar pastaj konfliktin acarues me maqërancën, unë mendoj se gjykojnë gabim, gjykojnë, janë të nëzituar, dhe jo vetëm që janë të nëzituar, po unë mendoj se këto nuk janë çështje dhe probleme që u takojnë burrave. Më tepër këta që janë këshu të rinj, ende të papjekur, kështu gjykojnë. Me gjithë se ne mund të analizojmë, kjo është një fakt tashmë. Është një fakt, të vërtetë. Partia Demokratike po zhvendoset drejt këtyre zyrave. Ç'do të bëj Partia Socialiste? Në qoftë se themi ne për shembull që kjo maqërancë do të ndërtojë shtetin ligjor,
Atëherë çfarë duhet të bëjë majoranca? Çfarë duhet të bëjë kryeministri? Duhet të respektojë ligjin apo jo? Pra nëse ti ke marrë një vendim antikushtetues, një vendim antiligjor, çfarë do bëjë kryeministri? Ta filloj me shkelje. Atëherë domethënë unë të pranoj se ti e PD-ja, se ti kur hike bëre domethënë gjithë këto morë gjithë këto vendime antiligjore dhe unë tash i për hir të faktit se nuk dua që t'i acaroj marrëdhëniet me PD-n, nuk dua që PD-ja të fillojë të nxjerrë që ditët e para njerëzit në rrugë edhe të dalin ato militantët, dikush të mbroj shtëpinë qendrore, dikush të mbroj portin, dikush aeroportin e kështu, edhe çfarë do bëjmë pastaj? Pra, unë mendoj se kjo është situata delikate. Po, është delikate normalisht. Mund të nisi ditët e para të punës Rama me një luftë me opozitën. Po normalisht, kur ti shkon edhe bën veprime antiligjore, edhe unë kam marr premtimin që do të vendos një shtet ligjor, atëherë çfarë do të bësh? Çfarë do të bësh? Ti shkon edhe godet shtëpinë qendrore të ushtarakëve, të oficerëve. Ti shkon edhe i godet simbolin ushtarakëve. Ai është simbol. Nuk ka shtet të Evropës perëndimore të paktën ku unë kam lëvizur më shumë. Që të mos ketë një shtëpi që tjetë shtëpia ushtarakëve. Një shtëpia ushtarakëve që drejtohet nga një general në pension, se ju ndryshua, për shembull, objekti shtëpisë qendrore, ky nuk është faj i askujt, nuk është faj asnjë ushtaraku, ky është faj i ministrit. Ministri shkoi dhe degradoi, pra nuk shkoi dhe mori që të vendoste në shtëpinë qendrore një drejtues, një ish ushtarak të lartë, bile, që ai të jepte komplet një natyrë këtij institucioni, që jo vetëm do t'i shërbente thjesht ushtarakëve të Shqipërisë, po do t'i shërbente edhe marrëdhënieve që kemi në kuadër të NATO-s. Aty dhe edhe NATO mund të vinte, mund të mbante simpoziume, mund të kishte kualifikime, mund të kishte konferenca, mund të vinin edhe ushtarak të tjerë nga vende të rajonit edhe të zhvillonin takime pikërisht në atë vend, se ne jemi mësuar dhe shqiptarët çojmë të gjithë ke Rogneri, i çojmë ke Sheratoni apo ke Hotel Tirana, edhe ne harrojmë për shkakun që kemi dhe institucione të tilla. Unë kam qenë në Itali jo pak atje, dhe unë kam parë se si ushtarakët atje në Itali kanë institucionet e tyre, edhe ata e kanë shtëpinë e ushtarakëve, edhe aty është një general në pension, edhe përveç asaj atje zhvillohen edhe aktivitete të tjera, por jo dasma, por jo domethënë ceremoni mortore. Aty vinin ambasadat edhe zhvillonin takime. E shfrytëzonin për takime të nivelit lartë. Të nivelit lartë, pa tjetër. Dhe më thënë, këto janë defekte. Kjo asgjë tjetër nuk është, vetëm se një paftësi, dhe më thënë, atit ministrit, imami cili e ka drituar atë ministri, një kosisht, dhe më thënë, edhe një sër gjëra të tjera që imbarta i, dhe më thënë, me kurajon e ti, dhe që unë kam dëgjuar që me të drejtë, për shembull majoranca, drejtues të Partisë Socialiste thonë që ne do t'i rikthehemi të gjitha atyre vendimeve që ti ke marrë. Do t'i kthehen të gjitha vendimeve të paktën kështu kanë premtuar, do t'i kthehen të gjitha koncensioneve të paktën kështu kanë premtuar, duke u referuar gjithmonë atyre vendimeve dhe koncensioneve që janë dhënë në shkelje të ligjit. A do të çohet njëri përpara drejtësisë, besoni zoti Bushati, nga ata që e kanë shkelur ligjin? Po sa e vështirë do të jetë kjo? Po edhe sa vullnet politik do kjo gjë? Unë mendoj se në radhë të parë një herë kjo kërkon një vullnet nga gjyqësori. Pra në qoftë se fillimisht duhen denoncuar, duhen çuar dosjet e më pas duhet parë si do të sillet drejtësia. Edhe herë të tjera janë çuar dosje në prokurori, janë bërë denoncime, por kësaj herë kërkon një vullnet të gjyqësorit, kërkon një vullnet të organit hetues, të prokurorisë, e kërkon vullnetin e tyre. Pra ata duhet të domosdoshmërisht që të demonstrojnë që në këtë kthesë që e kërkon koha, e kërkon vendi ynë, duhet të përfshihet pikërisht edhe ky lloj pushteti. Dhe në qoftë se ata, të cilët kohë pas kohë e janë akuzuar edhe për element korruptiv, do të vendosin me rigorozitet zbatimin e ligjit, atëherë mendoj se gjërat fillojnë edhe shkojnë në rrugë të mbarë. Pra ne themi që kemi filluar të hedhim hapa drejt një shteti ligjor, ku kush ke ligjin dënohet domethënë sipas ligjit. E kuptoj. Reformë ndërkohë është premtuar nga qeveria e ministrit jashtëme, pothuajse në të gjitha digasteret e rëndësishme të shtetit. Beson që do të shkojë deri në fund, deri ku duhet reformuar sistemi? Por nepotizëm tash ti këtë fjalë që e kemi përdorur shpesh mbas vitit 90, mendoj se tash ti të gjithë domethënë ne e kemi përdorur si një element jo pozitiv dhe them se këngulja e kryeministrit Rama,
për të larguar pikrisht këtë element, këtë fenomen, domethënë nga sidomos domethënë nga diplomacia shqiptare, unë mendoj që është e rëndësishme. Shiko, diplomacia jonë është e mbushur me element të paaft, është mbushur me militant. Unë kam qenë vetë pjesë e diplomacisë. Ka diplomat me thënë të vërtetë, kështu që të vjen domethënë edhe pak vështirë, kështu kur e shikon se sa fshatar, për shembull, është ai në raport me diplomatët e tjerë të huaj. Diplomacia është një shkencë e cila ka një mori elementësh brenda saj. Një diplomat punon dhe mëson edhe në mënyrën se si do të qëndrojë përballë një diplomati tjetër. Gjithçka duhet të reflektoj seriozitet. Pa diskutim, dhe jo vetëm aq, por duhet të reflektoj edhe etikë, edhe kulturë. Kurse kur sheh për shembull diplomat të tillë këtu, plus ka diplomat të cilët normalisht kanë këto elementet e nepotizmit brenda. Ne për shembull me rregulloret të shërbimit jashtëm themi që nuk mund të jesh diplomat në rast se ti për shembull ke nën shtetësinë atij shteti ku ti ka mjaft domethënë në Itali me permesso di soggiorno, për shembull me kartë soggiorno, që ai domethënë shërben në diplomaci, po normalisht të shtit ti çfarë diplomati mund të jesh kur ke atë lejen e qëndrimit të tash të shtetit ku ti domethënë je duke punuar. Kështu që unë mendoj se ka një tufë gjërash për të cilat me të drejtë thuhet që do ketë një reformë, dhe normalisht unë them që duhet jetë patjetër. Do të shohim bashkë në ditët në vijim se si do të jetë reforma në sistemin politik edhe qeverisë shqiptare, dhe besoj do të kemi rastin e tjetër të diskutojmë për atë çka do jetë duke ndodhur me qeverisjen e re, zoti Bushati. Unë të falenderoj që ishe sot me ne. Edhe unë ju falenderoj. Ju falenderoj të nderuar teleshikues që na ndoqët, e ju kujtoj njëkohësisht të mos haroni faqen tonë të internetit oranews.tv, është adresa e përhershme, aty do të gjeni të reat e fundit edhe programet tona të drejtë për drejta. Bashkëmirupafshim.